Festivalin e dedikuar personave me aftësi të kufizuar. Unë i falenderoj shkollën e qytetit të Libianit, Vëllezërit Frashëri, drejtorin Jakub Batirje, mësueseve zonë Batije dhe zonë Maribona. Po ashtu, falenderit shumë për prezencën tuaj edhe shkollës fillore Fajkonica në Prishtinë. Mësueseve dhe nxënësve, shumë falenderit që keni ardhur sot dhe jeni prezent në këtë event. Datën 2, pjesë të festivalit ka me qenë filmin. Sot do t'i shikojmë disa filma të animuar, pastaj shkojmë edhe me pjesën tjetër të festivalit. Do të bëjmë akoma më shumë.